Emisioni shëndetësor Hipokrati në Top Channel pasuron galerinë Miqtë e Hipokratit me një nga zërat më unikal të Italisë me këngëtarin mjaft të dashur të shqiptarëve Albano. Në këtë periudhë kur Shqipëria dhe Italia, njësoj si pothuaj tërë pjesa tjetër e globit, po vuajnë karantinën e imponuar nga pandemia e COVID-19, po bëhet traditë që figura të shquara të jetës artistike italiane, të njohura dhe të dashura gjithashtu për publikun shqiptar, të jenë të ftuar në emisionin Hipokrati në Top Channel për të përsjellë situatën e vështirë me të cilën po përballet vendi fqinj, në të cilin jetojnë qindra mijëra shqiptar. Albano është një këngëtar i famshëm në Itali, por ai është edhe një qytetar shqiptar që nga momenti kur është pajisur me pasaport shqiptare për të cilin ai ndjehet tepër krenar. Albano do të ketë një rëfim ekskluziv tek Hipokrati për të shkëmbyer eksperiencat e izolimit në kushtet e karantinës, si po e përballon ai dhe familja e tij në veçanti, por dhe italianët në përgjithësi mungesën e jetës sociale dhe ekonomike. Albano do të tregojë nëpërmjet rëfimit të tij emocionet me të cilat e pritën në Itali bluzat e bardha nga Shqipëria, në kontributin e tyre modest në këtë situatë dramatike për vendin fqinj. Emisioni Hipokrati ka përgatitur disa surpriza të këndshme për këngëtarin e famshëm nga Italia, të cilat nuk preferoi të na zbulojë dhe për këtë do të na duhet të presim deri në transmetimin e emisionit ditën e shtunë 25 prill ora 17:30.